Gjethja që bën mrekullinë. Tre përfitimet e dafinës. Dafina ka përmbajtje të saj nivele të larta të mineraleve të tilla si bakri, kaliumi, kalciumi, mangani, hekuri, zinku dhe magnezi. Kaliumi ndihmon në mbajtjen nën kontroll të rrahjeve të zemrës dhe tensionit të gjakut. Hekuri është thelbësor për prodhimin e qelizave të kuqe. Ja disa nga benefitet e përdorimit të dafinës në kushtet e shtëpisë, të listuara në këtë video sipas Step to Health. Dafina për terapinë aromatike. Aroma e saj ka veti qetësuese për mendjen dhe trurin dhe gjithashtu për rrugët e frymëmarrjes. Vendosni disa gjethe dafine në një enë dhe i digjni. Aroma e dafinës do të mbushë shtëpinë tuaj me erë të qetë dhe do të keni një qetësim kundër këtyre shqetësimeve. Dafina është e mirë për flokët e shëndetshëm dhe të dëmtuar, duke i larë ato. Për lëkurën dhe për dhëmbët, gjithashtu mund të japë rezultate fantastike. Ajo është e pasur me vitamina, minerale, antioksidantë që kanë efekte të shumta për lëkurën dhe shëndetin e mirë të dhëmbëve tuaj.